Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka shembur me shpërthim të kontrolluar një objekt në qytetin e Durrësit. Për objektin 4-katësh u përdorën 2 kg eksploziv që u vendosën në 100 vrima të hapura në trupin e tij. Shpërthimi u krye rreth orës 13. Objekti ka rezultuar i dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit dhe u shpall i rrezikshëm. Një familje prej 6 anëtarësh jetonin në këtë godinë, e cila që pas tërmetit të 26 nëntorit është shpallur e pabanueshme, çka i ka detyruar banorët të jetojnë në një magazin të vogël pak metra pranë godinës që u shem me shpërthim. IKMT ka deklaruar se me godinën e shembur këtë të martë ka shkuar në 60 numri i godinave të shembura nga 130 që pritet të shemben në total.